Shikues të nderuar, vazhdojmë asociacionet solo du mi lujt me Bambin Real Estate. I pat aftësit e ti, i pat gjithë ato prona dhe ndërtesa që i ka nën kontroll për t'i shitur dhe edhe unë kom diçka për me shit sonte, e shes Bambin vet, 12 euro, 10 e kom në veti, ma marr Bambin dhe i tranove njerëzit. Mirë. Por na jemi popull falenderus. Unë sidomos e falenderojmë Interex që ndihmon realizimin e emisionit Oxygen, edhe pju tregoj që ka filluar aplikacioni Interex. Gjithë ata që regjistrohen përfitojnë me njëherë 5% zbritje. Gjatë gjithë javës ju presin zbritje ekskluzive që vlejnë vetëm për përdoruesit e aplikacionit. Brenda aplikacionit mund të shihni të gjitha ofertat dhe zbritjet e marketit në një vend e shihni, pra dhe duke u e bërë blerjen më të lehtë dhe më të shpejtë. Ndërsa gjatë gjithë periudhës së kampionatit botëror, do të ketë vazhdimisht oferta dhe surpriza të reja ekskluzive për përdoruesit e aplikacionit. E shkarkoni pra aplikacionin, regjistrohuni dhe përfitoni më shumë në çdo blerje ku në brandin superior. Interex, ekstra mirë, ekstra lirë, furnizimi dihet high class, të gjitha të mirat në një vend. Aplikacionin mos harroni, plus fitoni 5% zbritje. Faleminderit Interex, Prince Cafe dhe Art Motion. Faleminderit. Fillojmë me Bambin në pauzë. A vujtë të bësh diçka, Bambi? Po, i dërgova disa oferta për do banesa. Bravo. Një penthouse ma kërkun. Ajde, Ja dërgova. a mund është tash ta lujmë fuqishëm asociacionin? Po, më ne. Unë ti luj këty kontra, për shka, mu edhe me të dezinformu, për shkak se unë i di përgjigjet. Ah, okej. Edhe dush me luftu mi gjetë përgjigjet veç ti, edhe ta shohim që për na funksionon kjo tuja, unë ja përgjigjet mia, kuptohet, po jo të sakta. Në rregull. Mundona mi lidh logjike. Hajde, asociacion regjia, pianist si unë, ti Bambi për ki qef? Që ane, ane. A, një thot Bambi. Bambi Real Estate. Laj. Laj kokën. Laj kokën. Jo. Hajde unë bëha për A4, që po thot? Laj edhe balli. Laj, sa kësha thonë me? Laj edhe... Kësha thonë rrudha. Rrudhat e ballit edhe ku të lahen teshat rrudhen. S'është, vazhdojmë te Bambi. A2. A2. Laj fërkoj, balli. Sa muri. Muri. Dhe Me la balli. murin, balli murit. Bravo, Po, me fërku fërkoj, murin. Po da, vëdim. A pëshen edhe mu kështë lidhë prapë të teshat. E, jo, hajde A3 regjia, shë për në thot, të lunë shikusin në shpi bile, laj fërkoj xixa. Aha. Ki ide, Bambi? Robat, po. Robat thash une, po Po, s'ja bes. qëllova. Kush qetë xixa? Xixa. Hajde pi barët xixëlloja. Xixa. Hajde aty kur të prejnë me ato brus që thot zzz, që dalin xixa. Ah, Hajde saldimi po, po, që xixa. Po, vedi, sytë në ballë. Sytë në xixa, ballë. fërkoj Mila sytë, laj sytë, mi fërku sytë, bravo. Okej. Bravo. Tash më të saldu, sigur e për. Hajde, hapim një tjetër, Bambi. Bëni. Bënjë. Gjurmë. Me shkel, kështu, e vëdim që tojnë. Po, gjurma që shkel. Po. Jo, bukur mirje. Betre? Gjurmë dhe lepuri. Gjurmë dhe lepuri. Fu, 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 fu. Kësha lidh nashta lepuri, breshka, breshkë, gjurmë të breshkës, breshka dhe lepuri nga pralla. Jo, Bedri Dedja, jo. B2. Bambi? B2 thot Bambi? A, kam të arushës. A është ajo? Gjurma Kom të arushës, këmbës, Lepri, kom të arushë, lepre, kom të leprit, shpejt, atë Po. me kësi lepër. Po, që ato thash, po, thash, ne përkemi kështu e thash. Thash, bukur afër je. Po dhe po kjo është këmba. Këmbë të karrikës, sytë dhe këmbë. Sha kështë thonë? Sytë edhe këmbë. Sha kështë thonë? Unë në këtë rast. Se e një regjia? Gozhda. Gozhda kisha thonë, ajde, po shkojmë thjesht, metal, sigurisht që metal, jo, Bambi. C2. C2. Gozhda dhe gjilpëra. Mm. Mos është shpimi ose mungune Shpimi që ty pa të aman të dhonë, s'është në këtë rast. C4. C4 të shumë. Krimi. Ah, kisha thonë helmimi. Pse? Kisha thonë qëtu në këtë rast. Po p'i di që s'është. E helmimi, do më thonë, më helmu pa je me gjilponë. Të pa dezinfektune. Ose me të ngull gozhda, Mos mi pas rrobat mbrojtëse. Ose, për shembull, me majt gjilponës në në Londër dikur ka pas helmu dikon këto shërbimet e huja, një kalimtar në çontë ka pas të ngul një copë, një e ka prek kishe pa hi rrugës mas gjysë ore u dek njeri. Helmimi, për shkak se o krim, po s'është zgjidhja kjo. E hapim një, Bambi? C3. C3. Stamol. Ue. Aha. Shka kishe thonë? As kështu, as kje kështu kur të gjuj kokës e... A qysh bjene e kokës e pil. Po, koka gjelpërës, koka gozhdës, koka krimit, a është ajo? A, qysh pa thuti, pra, koka e ka thua, po. koka pil. A? Qysh tha ti kur e gjujmë? Koka, ko kryt, ose koka gjelpërës... Do që tha kur e gjujmë, shtu të rajo, Po qysh është ajo që të bjen, e, po dhe, a të bjen knejna ko, knejna që aty, në, A, okej. S'është, a? Ali Pasha, për të ndihmon se dati, koka në Stamboll trupin në Janin, koka krimit, për dikon kur thuhet, po, koka gjilpërës, ato gjilpërët për min Edhe gozhda, po dhe që i thëjnë, që ashtu. Bravo. Po këto Stamboll e lidha dhe me ato. Syt, këmbë, koka, shka kisha thonë unë, vendoti, mendoti shka kisha thonë, syt, këmbë, koka. Kush s'ka kokë, ka këmbë, që thot populli, e? Jo. Nëse lodh, ja, për shembull. Nuk më ka lodh syt, ma ke lodh kryt, më ka lodh komt, jo. D një regjia? E, që ku dolëm? Mi hap. Hap, hap, hap. Shka kisha thonë? Hap mendjen. Jo, vazhdo. D2. D2. Mbyll mendjen. Ja, s'po ban, hap mbyll. Tutjes. D4. Hap mbyll antiplumb. Mi hap siguresen e pushk, pushka jo, D3 për Bambi. D3. Po. Dielli. Mos ah. është rrezja ose mos është dera. Mi hap po dera, mi mbyll dera, dera diellit. Mbyll hap. Dera diellit. Edhe rrezja po që ka, po ka, po rrezja. E dielli a ka po thu dyra? Jo, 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 po rrezja, dielli, dielli me rreze edhe kështu e menova. Rreza, po. po. Me hap, me mbyll. E antiplumbi? Po sa edhe që ta me derë ma vete, ha? Jelek. Mbrojtëse kjo, jo, mbrojtëse tash antiplumbi me s'ta marrim si jelek. Ka edhe diçka tjetër anti, që është mbrojtëse. Ndaj që e përdorin për mi mbrojt për shembull presidentet e shteteve. Çka është diçka? Çadra. Çadra pra. Çadra. Si të dielli Maroki, çadra. Çadra diellit, mi hap çadrën edhe mi mbyll çadrën, çadra antiplumba. Pe din që i qesin për mi mbrojt atë, edhe këtu në parlament ku gjushin këta vo, kësi se edhe që qishin çadrat, atë kujtohet kujteshin që mi bjeshi. Atë të ra vo, pi qiellit. Syt, këmb, koka, çadra. Hajde. Kushdo që e di le ta thot. Syt, që kjo këmb, Shumë e mirë. Për ne konë që ka kryt e fort, lidhet me këmbë, me zgjidhjen. Hajde, kush e din? Dhe që tash s'pe di. Çka ti bon ai? Kuku, çka qky m'i ka bo syt? A, kë, s'hec, hiç, Për ne konë. A, s'di çka ka bo këmbë. Nën C, ti s'i hin në kry kurqysh. Edhe nën D, çadrën, shka duhet mi bo çadrës, ku shkon në plazh në këtë rast. Shkove ti me çadër, në ah, setëll, me ngul, me ngul çadrën, ka ngul çadrën, po. me ngul në kokë, me, mi ka ngul sytë dhe ka ngul këmbë. Bravo! Ngul sytë, ngul këmbë, ngul në kokë dhe ngul çadrën. Asociacion 2, po filloj une, A, B, C, D, unë dhe Bambi, e, hajde ma ta ndrojmë pak pamjen, o jo, pra shkojmë thjesht. A, 1. Shtëpia, kisha thonë gjarpri, s'është gjarpri i shpisë dhe me kult të shqiptarëve. A3. A3, kurrizi, shpia dhe kurrizi. Mm. Me thy, shkoj me thy shpin. Kurriz, o thy, ka thy po, me thy shpin, me i me vjedhi. Jo, A4, Porta. Porta, shtëpia. Mi hap, po, kurrizi qysh jo, nuk e di, a sa do më vazhdu? A dy. A dy për Bambin? Rryma, e rrymës, e shtëpisë, e portës, e kurrizit. Porta në këtë rast është gola, gola, goli, gola. E golës. Shtylla. Shtylla. Apo? Bravo. Shtylla kurrizore. Shtylla kurrizore. Po. Shtylla shpis. Shtylla gol. Shtylla dhe përfundimtarja. Bambi Real Estate. Rrjeta kështu? Rrjeta, bravo, jo, BD, po thom une, BD, mas jam Besim Dina, BD. Lëkura, mm, mm, lëkura, gjarpri, që ndrron lëkurën, majtë musha mi gjetën tonat lidhjen me gjarpri, mas ja nisa. Jo, Bambi. B3. B3. Lëkura dhe dora. Mm. Lëkura dhe dora. Lëkura edhe dora. Prap gjarpri, do, dhe me, gjarpri ku t'i hap durt, me të përqafe, ki po. Ajo pas pas ka. Po, mi hap, që ma një ka zgjat lëkura. Zgjat dora, zgjat gjarpri, zgjat lëkura, jo. jo. B4 regjia. B4, shumë në del? Dasma. Dora. Dasma Dora. Hajde kështu nusja, po lëkura. E, lëkura nusës. Nusët do këtë kanë lëkur ekstra. Jo, gabim, bini për Bambin. Druri. Jam ka di. Dasma, te na. Punë druri edhe punë Me s'është instrument muzikor, regjia, po më doke që është instrument. Hajde gjoje? Xhemil Gjini. Ma këtu, ja. Qëtën. Diçka që të pori, instrument me perkusion, me goditje. Def, pra. Defi ka lëkura mirë e ki, atë rrethin e drurit, lëkura me dorë nëpër dasma kena marrë, dingar, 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 tak, tak. Shtyllë dhe def. Me rreh, shtyllën e rreh defin. Rraho shtyllën që thojnë. Rrahe defin. Apo? Po, për besë e gjeti Bambi. Pra, kthejmë dhe herë, nuk e shes Bambi, 12 euro. E shes shumë herë ma shtrajt. Se Bambi po din, po, rrah shtyllën, rrehe defin, tash kena me lujt. Kompjuteri shahu mbulesa muri, shka kishe thonë? Edhe ngjyrosja fshati, krokodili edhe ikra. Kushdo që e din, kompjuteri shahu mbulesa muri, ngjyrosja fshati, krokodili ikra. Ja, që të së kësha ditë, të së njanën. Hiç më bje Që tash, zgjidhin e ceskë, na kena marak me rreh. Kon? Tavolinën, Tavolina, pra. Tavolina kompjuteri, tavolina shah është lojë tryeze, pra tavolinë mbulesa dhe tavolinë muri. Ke pa që po kështu? No. Që palon për muri. Ngjyrosja e kujt? Qasi janë ma të mira të fshatit, vish më konë prejma. Krokodili. Kush e din? Veza, po të se do ti, ah, po, ngjyrosja po, vezëve, që i përmendi edhe kjo, që tha për Easter për, për Pashk, ah, Monika të kujtohet gjatë xhirimit, vezë fshati, vezë krokodili, e dini që krokodilat kanë fermë të vetën, po. pulave që shesin vo. Një ma krokodili me vo, a shumë zohet, Ku me di çfarë vo, çfarë vo vlla bon krokodili? Të shotës, bo vaki. Krokodilit. Okej, me ra vezet? S'kisha muj qëtu, bo akia me qëllu. Ikra vezë peshku? Me paslën. Po mirë, dhe tash po dhe, po dhe veç po them interesant Pak fat, po ka shumë raste kur bo vaki ma shumë të nimojnë dy shtylla të haple se sa të katërtat. Me pas shel, garant. Po të kish qitë telashe. Shikues të nderuar, Bambi Real Estate tash qotë edhe me, me pi kafe me siguri dhe na falenderojmë me Monikën dhe Dorinen dhe Linden dhe Milotin që ishin sonte me na ndihmu mi realizu emisionin special ultra ekskluziv për ju se kemi pasur shefen gjenerale të Medica Mondiales që vepron nëpër botë e patëm qiton që tavolinë për me jau bajt Me jau qajt hallin shqiptarëve, neve, nonave tona, motrave tona, nuseve tona, shoqeve tona, çikave tona, tezajkave tona etj etj. Shihemi kismet javën tjetër. Natën e mirë.